أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. درسنا كالوم كم يفلوم يبرمان أرغومنتت أشعريبة وماتورديبة رأس شرشيس أبو مسيجت تأمر ذا تأمر توارد وعاش تأمر ذا تأمر توارد apo më mirë me thonë është emri vetë Allah subhanahu wa ta'ala, po nuk është vetë Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe kemi folë për argumentin e partë tyne, e sante ishë Allah dhe të vazhdojmë argumentet tjera. Argumentet i dytë që kanë përmend është fjale Allah subhanahu wa ta'ala, ku thët, o ma ta abudu në mindunihi illa l-esma'a, se me i të muha, entum wa aba'ukum. Allah, ku ju drejtojtë mushrikve, mekës, jo thët që ju, nuk keni adhuru tjerë përveç Allahot, të mund zotë tjerë përveç Allahot, përveç se emra. Shtu ju thëtë Allah. Ju nuk keni adhuru diçka tjetër përveç se emra. E këta emra, i dhe i keni emërtu me këta emra, ju edhe babalat të juve. Si kanë argumentua sharitë dhe maturidit me këta jetë, kanë thonë që Allah në këta jetë të regonë se mushrikët e Mekës i kanë adhuru emrat, nuk i kanë adhuru idhujt, ju po emrat me cilat i kanë emërtu këta idhuj. Po në kështu kuptohet shqyrtimin e parë ajeti. Po në emrat, idhujt që janë emërtu me këta emra, i kanë adhuru këta mushrikët e Mekës. Kjo ka thonë të regon që emri është vetë i emërtuari. Po pasi që ata kanë adhuru emra, a në sencë ata i kanë adhuru idhujt, kjo të regon që emri është vetë i emërtuari, të më thonë emri i një idhullit saktum që e kanë adhuru ata, në atë emrë, ka thonë kjo të regon që ata e kanë adhuru, i kanë adhuru emrat, e jo idhujt që janë emërtu me këta emra. Si u ka kundër përgjish e Hulli Islami më të mija këti argumentit tyre, ka thonë që kjo thonë tyre nuk është e vërtet. Nuk është e sakt. Të më në thonjë atyune që ata i kanë adhuru idhujt që janë emërtu me këta emra. Për arsye se këta e kanë pasë qartë, mushrikët e Mekës e kanë ditë që ka po adhurojnë. Qëllimi tyune ka qenë që i kanë adhuru këta idhujt, jo emrat që i kanë emërtu me këta idhujt. Kësa Allah subhanahu wa ta'ala në këta jetë donë mi kundështu edhe me amuhu adhurimin e këtyre mushrikëve që ja kanë bërë këtyre idhujve. Edhe mi tregu që akidja vërtet është kundërshtimet me këtë ibadet tyne, me këtë adhurim tyne. Edhe mi të regu, Allah subhanahu wa ta'ala ka dosh mi të regu që ata idhuj, që i kene mërtu me këta emra, nuk e mëritojnë atë adhurim. Jo, kur keni pohu, edhe keni besu, në zemrët e juve, që ata idhuj e mëritojnë adhurimin, përveç Allah subhanahu wa ta'ala, Allah në këta jetë ka dosh mi të regu që jo në sens, nuk pa adhuron e zë tjetër, përveç se emra, cilët jo i kene emra të ri, do mën emra risi që nuk kanë egzistu më arët, dhe emra me cilët jo, jo dhe babalot e ju i kene quajt, i kene emërtu këta idhuj, kurse në sens, do mën adhurimi i takon vetëm Allah subhanahu wa ta'ala, pra ndaj jo në sens nuk padhuron jashtë tjetër përveç se emra, pra arsye se ata idhuj, cilët jo i kene quajt me këta emra nuk e meritojnë këtë adhurim. Kjo është qëllimi i ajetit, e jo, si që kanë pretendu, Esharit dhe maturidit që ata kanë adhuru emra, e me këta emra onë kanë të regu që emri është vetë i emërtuari, edhe emri nëse ata kanë adhuru emrin, kjo të regon që ata i kanë bërë shirkë Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe këtët më smirë e sëqaran dhe më thonë që Allah subhanahu wa ta'ala ka dorët mi amohu këtë adhurim tyne, edhe me të regu që ju në sens nuk ajo adhurim juaj është i kotë. Për atë adhurim të juaj nuk keni argument që është shpallë prej Allahut. Që është ka orë në jetë, o ma në zali Allah, bi amin sultan, Allah nuk ka zbejt kërfar argumente për atë adhurimin e juaj. Kështu që një në esens, aja adhurim juaj është i kotë. Pra ndaj, jo në esens, pa adhuroni vetëm emra. Jo, idhuj, cilët e meritojnë këtë adhurim. Pra ndaj, Allah subhanahu wa ta'ala një ajet tjetër thot, was el men arsulna min qablika, min rusulina e gjallna min duni rahmani alihetan ju abedun. Allah subhanahu wa ta'ala i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
pyetja ata që i kemi dërgu para teje, prej pejgamberve. Po në qëllimi është, jo mi pyetë, se pejgamberi sa më këtë arritë ata, mi valo ka dosh me tërgu, thot, mi tërgu pejgamberi sa më samë, edhe muslimanve, edhe njerëzve në përgjithësi, thot, a kina bo në zotra tjerë, të adhuruar tjerë përveç Allahot, që e meritojnë këtë adhuru. Po në qëllimi në jetën e parë, që e cekom, ku Allah ka dosh me tërgu mushrikëve, është se ata në sens nuk padhurojnë asgjë tjetër përveç se emra, cilët i kanë shpik ata dhe babalarët e tyre. Edhe adhurimi ty në është i kotë. Të mënë ata idhë nuk e meritojnë këtë adhurim. Jo, që ata padhurojnë emra, vetë emri është vetë i emërtuari. Po në këtë regon që kjo argumentim i esharijën në këtë ajet është kundër tyne, jo që e ndihmon mendimin e tyne. Po kjo adhurimi i mushrikëve, që ja kanë bo idhëjve, është adhurim cilën ata kanë paramendua ose kanë perceptu në zemrët e tyre dhe në menjet e tyre. E kanë paraftiru në menjet e tyre edhe në zemrët e tyre. Pastaj e kanë shprej me gjuhën e tyre. Mirë po, jashtë këtyre dy gjërave, në njashtë zemrës, ose jashtë mendjes, ose jashtë gjuhës, në ekzistenca, në esenca e adhurim nuk ekziston. Pandaj Allah subhanahu wa taala ka dosh me tregu që ai adhurim që ju po e bëni, do të mësh vetëm në atë ai adhurim që ju e keni paramendu, e keni parafituar në zemrat e juve, e keni thonë me gjuhët e juve, kurse në esencë i jashtë këtyre dy gjërave nuk në ekzistencë ky adhurim nuk ekziston. Për arsye se vetëm Allah subhanahu wa taala e meriton ekzistimin. E meriton adhurimin. Vetëm Allah subhanahu wa taala e meriton adhurimin. Këtë mësë mire se aron Ibn al-Qayyim, libri në ti muhtesar Sawaiq, ku të regon se gjeja, dhe mësë sandi, si sand, që ndodhet në këtë gjësi, i ka 4 shkallë, ose 4 loje. Loje parë është nëse aj gjindën menjët dhe në zemrët e njerëzve. Atër egzistenca këtë loj gjeja është egzistencë do në ideore, do në që egziston vetëm, apo egzistencë mendore që egziston vetëm në mendje. Jo jashtë mendjes. E dyta është që egziston jashtë mendjes, do më thonë, e këtu janë qenjet që ne i shohëm edhe i prekëm. Do në materia. E kjo është, do më thonë, i quhet arabisht, u gjudu lajan, do në egzistimi i qenjeve të krijesave. Apo egzistimi vetë krijesave. E dyta është, ose e treta është ekzistimi në gjuhë. Do shkolla e tretë është ekzistimi në gjuhë. Domthon ti kur flet diçka, atëra ai ekzistim ndodh në gjuhën tonë. Prandaj quhet el wujud el lafzi, ekzistimi i shprehjes. E treta është ekzistimi në shkrim. E katërta, do shkolla e katërt është ose lloji i katërt është ekzistimi në shkrim. Për sa ta quhet arabisht el wujud el rasmi, on ekzistimi shkrimor. Kur ti një sand ose një diska e shprej për mes shkrimit. E këto 4 loja apo 4 shkoll ekzistojnë të qenjet cilat qëndojnë me vetveten e tyre. Por shambull, si që është djeli. E këto 4 shkoll ekzistojnë të shumicës e cilësive, si që në gjyra, por shambull. Ka raste, kër një gjë sand ose një gjë që ekziston, i përfshin vetëm të shkoll, por shambull dhja. Në ndia e përfshin shkollën e parë, e që është ekzistimin në mendje, mirë po kur të praktikoj shte adije, atër e përfshin edhe shkollën e dy, do më një përfshin vetëm në dy shkollë. Shumë të e din me dijen tonë që kushti i namazit është abdesi, edhe kur të praktikoj shë, atër kjo sen, do më kjo që sen që ekziston, ka ekzistu në mendje tonë edhe jashtë mendje tonë, do më gjatë praktikës tonë. Ose të foljërit për shembull i përfshin dy shkallë ose dy lloje, ajo është domethënë ekzistimin të folur edhe ekzistimin jashtëm. Domethënë kur të fol ato, atëra i faktikisht edhe po ekziston jashtë mendjes edhe jashtë zemrës edhe jashtë shprehurit. Ajo që kuptohet prej këtyre 4 shkallëve, 4 gradës ose 4 lloje të ekzistimit, prej kësaj përfitojna që mushrikët e Mekës, kur Allah i ka tregon këtë, ju ka thonë këtë ajet, që ju nuk adhuroni diçka tjetër përveç emrave, do në kjo adhurimi tyre, ata kanë besu me zemrët e tyre. Do në kanë pos itikad. Me zemrët e tyre, që këta idhuj e meritojnë këtë adhurim.
Pastaj, këta idhuj i kanë qujt me emra, kanë shpik emra, ata dhe ndonë babalartë t'yne, para t'yne, edhe ata, edhe i kanë qujt të emra, në këta idhuj me emra, që e meritojnë vetëm Allah, subhanu wa ta'ala. Ose shumë prej emra i kanë zirë prej emra vetë Allah, subhanu wa ta'ala. Pra ndaj, Allah ka dosh me ju të regu, që kë adhurimi juaj egzistan vetëm në menjët të juve, në zemrët të juve, edhe në gjuhë të juve. Kurse në realitet, jashtë kësajna nuk egzistan. Po në realitet e vërtet është që kjo adhurim i takon vetëm Allah subhanahu wa taala. Ajo diku tjetër përveç tina. Prandaj kjo argument me cilën kanë argumentuar Sharit edhe Maturidit, domethënë është argument i dobët, edhe është kundër tyne jo për ta. Ajo që sqaron edhe më shumë këtë është ajeti 10, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa ja'alu lillahi shuraka'a kul samuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al-qawl." Allah subhanahu wa ta'ala të dhanë fërë se mushrik kanë adhuru zotë atjerë përvesh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah që ka thot, ata i kanë qujtë këta emra. Përsa që ka thot Allah, em të nebbi unëhu bima la ja'lemu fil ardi, thot, apë të regoni jo Allah, apë bëni me djeni Allah për një send që nuk existon tokë e asë qelë. Do një sen që nuk existan, asë tokë, asë qelë, a në realitet nuk existan. Masë Allah nuk e din që existan një sen. Mirë po ju po e bëni me djeni Allah që existan një sen, që e mëriton adhurimin përveqin në tokë dhe qelë, atër kjo sen në realitet nuk existan fare. Kur Allah nuk e din, atër e nuk existan. Mirë po Allah ka thonë që këta kanë adhuru idhuj, përveq tina. Kjo dregon që kjo adhurimi tyre ka qenë në zemrat e tyre. Ambi dhahirin min al-qawl, ose dhe të Allah, kjo është vetëm loj e fjallëve t'juve, do më një kur ju i quni, këta idhuj, me gjuhë të juve. Ju mëndos një amna, ju mërtoni, me gjuhë të juve, do më thonë, kjo adhurimi juve, egziston zemrët të juve, edhe në gjuhë të juve, mirë për në realitet, kjo adhurim nuk egziston, për arsye se Allah, subhanahu teala, nuk e din, që dikush tjetër e meriton, përveç tina adhurimin qil, apo në to. Do më kjo ajet, e sharan ajetin e mësikrën, që me cilin ka argumentu, e sharit edhe të regon që adhurimi i tyre që i kanë bo emrave të idhujve ka qenë vetëm adhurim me zemrë edhe emërtim me gjuhë, kurse në realitet Allah e ka mohu këtë adhurim e ka të regu që egzistenca këti adhurimi ose këtë adhurim nuk egziston fare jashtë mendjes edhe jashtë gjuhës. Argumenti dytë me cilën kanë argumentu e argumenti i tretë vërtet, i dytë i personte, i tretë në përgjithësi, është fjala Allah subhanahu wa taala ku thot, ku i thot Zekrijas, nuk beshiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Thot, i thot Allah subhanahu wa taala Yahyas, ne të përgëzojmë ty, të marrë mirë dhe ty me një djalë, i cili ka emrin Yahya. Pastaj Allah subhanahu wa taala në ajetet që vinë mos kanë thot, e thirë, Yahya thot, ja Yahya, khudh al-kitabe bi quwwa. O Yahya, marrë librin, kapë, domthon, paso librin me fuqi, me forcë. Domthon, kapo fort pas librit, qëllin Allah e ka zbrit Yahyas, ose librin që ka zbrit para Yahyas. Çka kanë thonë, ata që kanë argumentuar me këtë ajet Allahut, e shajit e maturidit, ka thonë që Allah këto e ka thirë emrin. Ka thonë, ja Yahya, e ka thirë emrin. Kjo të regon, ka thonë që emri është dhe të emërtuar. Domthon nëse thuaj ja, kjo tregon se emri është vetë emërtuari. Kjo tregon se emri dhe emërtuari janë një, nuk ka dallim mes tyre. Mirpo, edhe kjo argument i tyre është kundër tyre jo, edhe nuk e ndihmon mendimin e tyre. E kjo për arsye se shprehja që përbohet prej tri shkronjave në arabisht, që është jeja, ja, edhe haja, edhe jeja tjetër e treta, Yahya. Kjo tregon se kjo vetëm ka qenë emër kini pejgamberi për pejgamberi të Allahot subhanu wa ta'ala. Nuk të regon që kë emri tina është vetaj, vetë qenja e këti pejgamberi. Edhe kjo të regon kërënësin e sharive maturidive, për arsye se këtë mendim, që, ose këtë argumentim që e kanë bëhë këta me këtë ajet, këto nuk e pranën asë një mendje në krejtë botën, edhe të krejtë njësë, jo vetëm të muslimanë. Kërësa Allah subhanu wa ta'ala, kërë ka thirë pejgamberin e tina me emrin Yahya, qëllimi ka qenë që duke e thirë me këtë emër, ose duke
e shpreh këtë emër tina, qëllimi ka qenë me thirë të emërtuarin, do me thirë pejgamberin i cilja ka këtë emër. E jo, me tregu që emri është vetë i emërtuari, prandaj si me thonë Allah, ose si me thonë aj i cilë është emërtu me këtë emër Allah, është njëjtë, do me kjo ajet të regon që Allah, kër e ka thirë Jahjen me këtë emër, për qëllimi ka posë pejgamberin që është emërtu me këtë emër. Jo, që emri është vetë pejgamberi, ose vetë personi që është qëjtë në këtë emër. Kjo kuptohet domthonë edhe logjikisht, për arsye se ai i cili folsi, nuk mundet me thirr një person tjetër që ka për qëllim me thirr, përveç se duke ja përmend emrin e tina. Po duke ja përmend emrin e tina e thirr. E kjo kuptohet se qëllimi i tina nuk është me thirr emrin e tina, por me thirr emrin e tina, mirë po me thirr personin që është emërtuar me këtë emër. Po kjo edhe logjikisht kuptohet edhe tregon edhe të më kjo është për i dobive të gjuhës arabe, edhe të regon se kjo argument me cilin kanë argumentu e sharit dhe maturit është kundër tyne e jo për ta. Bile për argumenteve tjera që i vërmën Shehul Islami i vendimin me gjmull fetava, thot që ti shpesh e thirë njërin me e sharat, me shajnë. Të më në i bën me shajnë, hajde ka une. A të regon kjo që kjo shajnë është vetë ai personi cilin e thirëti, don kjo tregon se emri nuk është vetë i emërtuari, don kur të thirrti dikon me emër, për qëllim e kij ai që është emërtuar me këtë emër e jo vetë emrin. Po kjo tregon se edhe kur të thirr personin me shenjë, shenja nuk është vetë i shenjuar, do të thotë se ai ka qenë me shenjë, se ke thirrë me shenjë, kjo tregon se edhe vetë emri nuk është vetë i emërtuari, mirëpo si shenja, sigurisht emri janë vetëm sen dhe që aludojnë edhe të regojnë për të emërtuarin, e jo që janë vetë i emërtuarin. Argumenti katërt është një thanje e lëbidit, në më lëbidit ka qenë një për poetve që ka jetu para islamit. Ka shu shumë poezi në gjuhën arabe, dhe poezit e tina janë argument për shumë për rregullat të gjuhës arabe. Ata një prej këtyre fjalëve tina, një prej rreshtave tina të poezive, e kanë sjellë si argument që emri është i vetë i emërtuari. E fjala tina është ilal hauli thumma ismu salami aleikuma wa man yabki haulan kamilan faqad idabara. Do na po kërthejmë vetëm pjesën e parë që është për qëllim. Ka thonë, ju ka thonë dy personave që unë deri në vitin e ardhshëm emri selamit ose ismu selam, do në emri selami qoftë për në biju. Që kanë argumentu këta me këtë argument, kanë thonë që kjo të regon që emri është vetë i emërtuari. Për asyri se ka thonë emri selami qoftë për në biju, atër kjo të regon që pasi ju ka thonë që emri selami të është për në biju, kjo të regon që si me thonë emri selami të është për në biju, si me thonë selam aleikum është një. Po nuk ka kur farë dalimi. Emri edhe selami që është përmend këtë poezi, kanë thonë që është, kjo të regon që është një. Mirë po, do më në edhe kjo është argument i doft, edhe kundërshtohet se qëllimi i lëbidit, do në këti poetit, me këtë thanje, me këtë poezi, është që ai ka dosh me vonë selam atyne duke shpreh këtë emër të selamit, edhe duke përmend. Kjo është qëllimi i selamit, do në duke shpreh emrin e selamit, që i thu selam aleikum, edhe duke shpreh me dhonë selam dikuj tjetër. Prandaj, qëllimi ti ka qenë që mi thonë atyne selam aleikum. Jo mi thonë vetë emri i selamit qoftë më mëjuhë. I po qëllimi lëbidit me këtë poezi ka qenë që mi thonë atyne selamun aleikum. Se kanë qenë të persona që ju ka folën për këtë poezi. Qëllimi lëbidit do më këtë poezi ka qenë që mi thonë selam atyne. Me thonë selam aleikum. E jo që emri selamit qoftë për mbiut që shkuptohet në shqeqimin e parë. Po qëllimi ti nuk ka qenë që ai me tregu që me selam, nëse përmend vetëm emrin e selamit, në këtë arrihet selami, pa shprejt selamin, edhe pa përmend fjallin e selamu aleikum. Pra arsye se emri i selamit, po në këtë jep selam dikuj, nëse nuk shprejt, nëse nuk thua selam aleikum, në nuk përmanet, atër nuk arrihet qëllimi me cilin të domethënë dikujt selam.
Nëse thuvej selam, ata nuk e arrin qëllimin. Por qëllimi i lëbidit në këtë ajet, në këtë poezi, ka qenë me thonë aty në selam aleikum. Argumenti i pestë është argument logjik që kanë dhënë ata, domosdoshmë që kanë dhënë argumente mbi Kur'anit, edhe që selam aleikum gjithë janë kundër tyre, jo për ta. Ka thonë që nëse dikush pyet, thotë, cili është emri i atij që ju e adhuroni, domosdoshmë musliman. Atëherë sysh përgjigjëm, emri i tij është Allah. E nëse thuhet cili është i adhuruar juaj, tonat që adhuroni ju, pa përmend fjalën emër. Cili është i adhuruar atë që adhuroni ju, pra fjala përgjigja ka me qenë Allah. Kjo qysh kanë argumentuar me këto dy fjali, ka thonë që si më thonë emri atij që adhurojmë ne është Allah, tonat fjalën emër, si më thonë ai cilin adhurojmë ne është Allah, është njëjtë. Prandaj ka thonë kjo të rëngon që emri është vetë i emërtuar. Mirë po, edhe kjo argument i tyre është i kotë. Për arsye se, kur pyetesh ti, cili është emri ati që adhuron jo, edhe ne përgjigjemi që është Allah, atër qëllimi është që emri tina është Allah. Do në qëllimi i pyetjes është, cili është emri tina, atër edhe përgjigja vjen që emri tina është Allah. E nuk është qëllimi që emri këtu është vetë qenia Allahut subhanahu wa taala. Ta nuk është qëllimi që emri është vetë Allah dhe vetë qenia tina që ka kriju qetë dhe tokën. Ta në emri tina Allah nuk është qëllimi që kjo emri tina Allah është ajo qenia që ka kriju qetë dhe tokën. Mirë po, pyetja është, u bo për emri tina. Cilë është emri tina, atër sa përgjigjemi ne? Përgjigjemi ashtu si që nuk ka bo pyetja. Ta më